Shqetësohen politikanët dhe... Sa funksionon një metodë e tillë e të bërit protest për para kryeministrisë, e më pas e një shëtitje në disa nga institucionet kryesore të vendit, duke numëruar një nga një në, pa themi, pragun e shtëpisë, të gjithë se cilit ato aferat që ai konsideron të përfshirë. A ka një impact të opinionin publik një gjë e tillë? Lisali Berisha e ka një atë dënë që edhe takimet elektorale të quaj protesta. Nuk e di nga i vjen kjo, domethënë ka të bëjë me rritjen apo me kohën që ka kaluar. Si se pesi protest. Po nuk është protest, partia politike thret takime elektorale aq më tepër është 85 ditë para zgjedhjeve dhe s'janë gati fare akoma. Dhe këtë e bëjnë Kastile, sepse Berisha e di që do humbasi dhe po e përdor si sebeb që të ketë sa çmime ngushëlluese dhe disfatën e radhës në zgjedhjet lokale thotë që e kemi prej trysnis apo diktaturës që na imponon Edi Rama, na mori vulën e tjere, se di që do humbasi. Se po t'ishte serios, do ishte marrë me zgjedhje dhe do i jepte një grusht diktaturës, në qofë se do fiton dhe zgjedhje lokale, dhe thoshte, ja, e treguam, po e di që nuk do marrë, dhe se logarit dit i bëj. Dhe i quam protest në mënyrë të gabuar, është takim elektoral, protestat ndodhi nga qytetarët, protest është në vetë vete si terminologi, si etimologi, është diçka që proteston. Pra nuk është e menduar dhe nuk është politike dhe mund tjetë e papritur nga shoqëria, nga njerëz të caktuar, nga një grup interesi, nga disa student, nga disa punonjës, ajo është protesta. Në vetvete, në definicion, është diçka e paorganizuar dhe larg politikës. Ai është takim elektoral, ai quhen protest. Pastaj e dyta që shkon dhe markon këto katër vendet, njësoj si, le të themi, një felin apo një, siç janë këto që i kemi parë në National Geographic, që shkon edhe fërkohet të rrethimi për treguar teritorin e vetë një... Nuk më duket... Ja, vajtin 4 vënde, pse nuk vajtin në 5 vënde? Po të kishte vajt ke zyra e Lulzim Bashës, do më do kishte bërë më mirë, sepse gjithi vin vërdalë, sa edhe në bëjnë sikur se kuptojnë bashës, që... Bashës, zyra një amore Basha fërde. Është investimi politik dhe më i madh jetës së Liberishës. Pra, Lulzim Basha ka një stamp Madein Berisha, Madein Berisha. Lulzim Bashën e krijoi, e rriti, e kishte proteje, e kishte djalë të shpirtit, e kishte të adoptuar politik, quheni si doni, investimin e jetës së tij, Sali Berisha. Dhe i doli që ka gabim, tash unë nuk kuptoj dhe më vjen keq dhe kam respekt për demokratët si ndjekin një njerëz që pas ka bër një gabim kaq të madh. Se... Investimin më të madh që ka bër. Gabimi Lulzimi është gabimi i Sali Berishës. Nëse Lulzimi do lindë dikë tjetër, ai do ishte gabimi i Lulzimit. Pra, dy momente janë në jetën e një politikani, një numër, që është sa vite rrin pushtet, dhe një emër, KL Pas. Në këtë rast Sali Berisha e krijoi atë legacin apo trashëgimin e tij politike duke lënë pas Lulzim Bashën. Tash të kthehet se është e çuditshme kjo si freudiane apo si subliminale apo si nënkoshencë. Ashtu siç i shuan historinë politike amerikanët Sali Berishës me atë PNG-n nga mbrapa, ashtu Sali Berisha kthehet dhe i shuan historinë vetes duke larguar Lulzim Bashën që është prapë historia e tij. Pra kjo është